Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Koordinatori i grupit parlamentar të Vlenit në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Bekim Qoku, ftoi deputetët të votojnë për miratimin e ndryshimeve të ligjit për inspektoriatin dhe përdorimin e gjuhëve me qëllim që punonësit e inspektoriatit të marrin pagat pas 5 muajve bllokim. Sipas Qokut, me ndryshimet ligjore, inspektoriati do të jetë pjesë e Ministrisë së Drejtësisë dhe do të fuqizohet pasi do të ketë të drejtë për vendosjen e penaliteteve. Përpiqemi mos e politizojmë këtë çështje në kurrizën, hallin e punonjësve e qytetarëve që punojnë aty. Jemi shumë të interesuar të gjejmë një zgjidhje, nuk dëshirojmë të krijojmë pikë politike nga hallet e tjerëve. Tani, nëse dikush përpiqet ta bëjë këtë, ne jemi të interesuar që të gjejmë zgjidhje sa më shpejt. Subjektiviteti juridik i inspektoratit në fakt mbetet në kuadër të Ministrisë të Drejtësisë, ashtu siç mbeten gjithë inspektoratet me ligjin për riorganizimin administrativ që u votua me shumicën absolute, pra me 2/3 ku votuan edhe BDI-a, për hir të këtij ndryshimi të organizimit administrativ, ky inspektorat pra është pjesë e Ministrisë të Drejtësisë, siç janë inspektoratet tjera pjesë të ministrive përkatëse. Fronti Evropian është kundër ndryshimeve në ligjin për inspektoriatin e gjuhëve. Koordinatori i grupit parlamentar Blerin Bexheti njofton se deputetët e tyre nuk do t'i mbështesin këto ndryshime. Fatkeqësisht, nga qeveria, këta vinë, shkoni folni me grupet parlamentare që ju të merrni rroga. Çështja nuk është vetëm tek problemi i rrogave. Çështja është që të humbet statusi juridik i këtij inspektorati që buron nga ligji për gjuhët, ku ne edhe njerë riafirmojmë vendimin tonë që jemi të gatshëm që të kontribuojmë, që edhe kjo dilemë të hiqet, po edhe inspektorët të marrin rroga. Spitali i Tetovës është përfshirë në protesta. 10 infermierë të punësuar kërkuan zgjidhjen e statusit të tyre dhe pagat e vonuara. Ne nuk po kërkojmë dhurata, kërkojmë pagat tona të vonuara, kërkojmë kontratat tona të munguara, kërkojmë vendimet tona të merituara dhe të premtuara, tha një infermiere. Ndërsa kryeinfermierja në Tetovë tha se nëse infermierët që ju kanë mbaruar kontratat nuk do të vazhdojnë punën, do të krijohet kolaps. Ajo shpreson në zgjidhjen e problematikave me emërimin e ministrit të ri. Rreth 140 infermierë mbeten pa kontrata pune, disa prej tyre kanë shumë vite që punojnë me status pa zgjidhur. Ditë më parë në media doli një komunikim i brendshëm i Ministrisë së Shëndetësisë përmes të cilit ish ministri Arben Taravari në ditën e parë të punës në krye të shëndetësisë urdhëroi spitalet publike për ndërprerjen e procedurës së punësimeve. Rishikohet buxheti në Maqedoninë e Veriut. Ministria e Financave Gordana Dimitreska Koçoska njoftoi fillimin e negociatave brenda ministrive. Sipas saj, në tremujorin e dytë fokusi do të jenë investimet kapitale. Koçoska është e mendimit se ribalancimi është i nevojshëm përpara zgjidhjeve lokale. Ai shtoi se gjatë kësaj jave dhe javës së ardhshme do të intensifikohen edhe negociatat dhe konsultimet me hartimin e buxhetit. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut përkrah kërkesën e Partisë Liberal Demokrate për organizimin e zgjedhjeve në një zonë zgjedhore. Si grup parlamentar i VMRO DPMNES ne mbështesim një njësi zgjedhore ku do të ketë drejtë të votojë edhe diaspora, përndryshe nuk kemi debat politik as në një agjendë tonën që të ulemi të kërkojmë kompromis, konsensus dhe kështu me radhë, deklaroi Istria Mickovski. Maqedonia e Veriut pres stërvitjen ushtarake përgjigje shpejt 2025 në poligonin ushtarak Krivolog. Në të marrin pjesëtarë të ushtrive të Republikës Maqedonisë së Veriut, SBA-s, Republikës Shqipërisë, Greqisë, Italisë, Malit të Zi, Britanisë së Madhe, Austrisë dhe Kosovës. Stërvitja ndërkombëtare është pjesë e stërvitjes më të madhe të NATO-s për këtë vit në tokën europiane Defender 2025. Mbi 2200 pjesëtarë të ushtrisë nga vendet pjesëmarrëse po marrin pjesë në ushtrimin e stërvitjes në poligonin ushtarak Krivolog. Presidenti i Republikës Maqedonisë së Veriut, Gordana Siljanovska Davkova, e pranishme në stërvitjen ndërkombëtare përgjigje shpejt 2025 në poligonin ushtarak Krivolog, kujtoi se paqja nuk ka alternativë, ajo është zgjedhje e trimave, premtim i të përkushtuarve dhe detyrimi secilit që mban uniformën me nder. Në një kohë të kërcënimeve globale të sigurisë, kur bota është ndarë mes luftrave dhe shpresës, ushtria jon tregon ndërveprueshmëri, profesionalizëm dhe gatishmëri për të vepruar krah për krah me aleatët në mbrojtje të lirisë, dinjitetit dhe të drejtave të njerëzit, apelon Davkova. Ndërsa ministri i mbrojtjes i Maqedonisë së Veriut, Misailovski, tha se stërvitja është një tregues i qartë i përkushtimit të ushtrisë së Maqedonisë së Veriut për sigurinë kombëtare dhe rajonale si dhe stabilitetin e aleancës. Rajoni.
Komisionerja për zgjerimin e Bashkimit Evropian Marta Kos bëri thirrje për formim sa më të shpejtë institucioneve në Kosovë. Në Komitetin për Politikë të Jashtme të Parlamentit Evropian, komisionerja tha se pas zgjedhjeve të fundit është thelbësore të formohen shpejt institucione dhe të ecet përpara me reformat kyçe në gjyqësor, media dhe administratë publike. Sipas saj, një qeveri funksionale dhe kuvend funksional janë thelbësor që Kosova të përfitojë nga plani evropian për rritje. Kosova mbetet i vetmi shtet në rajon me perspektivë europiane për të cilin ende nuk është trajtuar aplikimi për marrjen e statusit kandidat. Komisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Peter Sorensen, kërkoi rifillimin e dialogut mes dy vendeve. Pas takimit me kryenegociatorin Besnik Bislimi, Sorensen tha se planifikohet së shpejti të organizohet një takim trepalësh në kuadër të dialogut. Diskutuam për një gamë të gjerë çështjesh të rëndësishme për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Planifikojmë të organizojmë së shpejti një takim trepalësh, shkruan Sorensen në rrjetet sociale. Bislimi tha se ka qenë i paraparë dhe takimi trepalësh, por nuk ka ndodhur për shkak të disa komplikimeve në udhëtim të delegacionit serb. Ministri i Mbrojtjes i Kosovës shpreh shqetësimin që për herë të parë ka një fragmentim në marrëdhëniet e shteteve që përfaqësojnë vlerat demokratike. The real threat I see within the fragmentation that it's very obvious inside of those that are presenting values. Në panelin Perspektiva mbi sigurinë globale, çfarë vjen nga pas në kuadër të forumit ndërkombëtar për gratë, paqen dhe sigurinë, ministri i Mbrojtjes i Kosovës, Eyüp Maqedonsi, u ndal tek rreziku që sjellin konfliktet në Ukrainë, lidhjen e mesme dhe tensionet në Azi. Por më e rrezikshme sipas tij është fragmentimi brenda grupimeve që përfaqësojnë vlerat. Ndër të tjera, ai kritikoi dhe largimin e shteteve nga parimet demokratike. Forcat e sigurisë Kosovës për herë të parë marrin pjesë në një stërvitje me misionin e NATO-s, KFOR-it dhe ULEX-it dhe Policinë e Kosovës në aktivitete trajnuese për menaxhim të krizave në skenar të ndryshëm. Ky ushtrim do të testojë zbatimin e procedurave të menaxhimit të krizave, do të ndihmojë në rritjen e aftësisë subjekteve të ndryshme për të operuar bashkë, thuhet në njoftimin e KFOR-it. Operacioni do të përfshijë një personel prej 600 pjesëtarësh. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Krimi i komandës kibernetike dhe ndërlidhjes u përshëndet nga ministri i Mbrojtjes i Shqipërisë. Në pranitë së ngarkuarës me punë të SBA-s në vendin tonë, Nancy Van Horn, Piero Vengo kujtoi se sulmet kibernetike të vitit 2022 ndaj Shqipërisë shërbyen si një kujtesë e fuqishme se në një botë gjithnjë më digjitale, mbrojtja e hapësirës kibernetike është po aq e rëndësishme sa mbrojtja e integritetit territorial të vendit. Këto zhvillime, të mbështetura edhe në përvojat e tjera të NATO-s, e bën të domosdoshme dhe krejt natyrshme në fakt krijimin e komandës kibernetike dhe ndërlidhjes, të cilën themelojmë sot. Jo vetëm e natyrshme sepse na duhet më shumë ndërveprim mes forcave operacionale që ndërmarrin veprimtari që lidhen me mbrojtjen kibernetike dhe me komunikimin digjital, e natyrshme sepse ky është një domen ku padyshim bashkëpunimi mes komponentit ushtarak dhe komponentit civil është ndoshta çelësi i suksesit. I pranishëm në ceremoni, shefi i shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura Arben Kinçi në fjalën e tij u shpreh se krijimi i komandës së kibernetikës dhe ndërlidhjes si pjesë e përmirësimeve strukturore të forcave të armatosura për adresim më të mirë të sfidave të mjedisit të sigurisë është një qasje proaktive ndaj karakterit të ndryshëm të konflikteve moderne. Në këtë mjedis të ri operativ, kundërshtarët janë gjithnjë më të padukshëm dhe duke shfrytzuar çdo mundësi që ofron teknologjia, synojnë ndryrjen e sistemet e komunikimit, dëmtimit e infrastrukturës kritike, nxitjen e dizinformimit dhe konflikteve shpesh pa shkrepur një armë të vetme. Digitalizimi i teknologjisë ushtarake, varësia në rritjen e sistemet e komunikimit dhe informacionit dhe sofistikimi i sulmeve kibernetike janë kthyer tashmë në kërcënime që kërkojnë qasje gjithëpërfshirëse që shkojnë përtej institucioneve të mbrojtjes. Shqipëria konfirmon pozicionimin në politikën e jashtme në mbrojtje të integritetit territorial të Ukrainës dhe përmes një marrëveshje të ratifikuar në Komisionin për Politikë të Jashtme. Zëvendës ministri për Europën dhe Punët e Jashtme, Endrit Yzeiraj, përpara anëtarëve të komisionit, ofroi projektligjin për ratifikimin e marrëveshjes së bashkëpunimit mbi sigurinë dhe mbështetjen e afatgjat ndërmjet Shqipërisë dhe Ukrainës. Zëvendës ministri nënvizoi se marrëveshja shkonte më tej, pasi ka kolona sa i përket bashkëpunimit politik dhe llogaridhënies së mëtejshme në konfliktin Rusi-Ukrainë. Qeveria shqiptare apelon nevojën e investimeve në fushën e mbrojtjes. Zëvendës ministria Blerina Abrazhdë në takimin e mbajtur në Kosovë me temë Perspektiva mbi sigurinë globale, çfarë vjen nga pas në kuadër të forumit ndërkombëtar për gratë, paqen dhe sigurinë. Në një koment për barazinë gjinore në mbrojtje, Abrazhdë denoncoi diskriminimin ndaj grave në këtë sektor. Tha zëvendës ministri i mbrojtjes së Shqipërisë Blerina Abrazhdë.
Administrimi doganor, menaxhimi i kufive, lehtësimi i tregtisë dhe shkëmbimi i informacionit ishin në thelb të takimit të mbajtur në Athinë ndërmjet drejtorit të përgjithshëm të doganave, Genti Gazheli dhe homologut të tij grek Dimitrios Borikos. Palët ranë dakorde për zgjatjen me 2 orë të orarit për kamionët bosh në pikat kufitare Kakavi dhe Kapshtic, si dhe zgjatjen me 1 orë në pikën kufitare Qebot. Delegacionet riafirmuan mbështetjen ndaj nismës së kursive të gjelbërta të Ceftas. Krah asaj, pala greke ndau përvojën me Maqedoninë e Veriut për aplikacionin SET dhe shprehu gatishmërinë për ta zbatuar edhe me Shqipërinë. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.